Unë kam krejtësin që të jemë sot këtu, mes jush, në një ngjarje të rëndësishme të Shqipërisë të të rinjve. Më 8 vjetor, në vitin 1990, një grup studentësh e pedagogësh të Universitetit të Tiranës, banor të qytetit studenti, u bën iniciator të protestave paqësore që sollën në Shqipëri pluralizmin, lirinë, rënjen e sistemit komunist dhe linjen e demokracisë. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Kjo ishte thirrja me 8 dhjetor të vitit 1990, kur të rinjtë kërkuan ngritjen e sistemit të vlerave perëndimore dhe të shtetit të së drejtës, integrimin në Europë dhe garantimin e pluralizmit politik. 8 dhjetori është dita e Rinisë, një ditë që shënon edhe vendosjen e pluralizmit politik në Shqipëri. Jo rastësisht, sot, jemi në Qendrën Rinore Atelie, me disa të rinj aktivistë për të kremtuar këtë ditë, 8 dhjetorin, me gjithse në një situatë krejt ndryshe, shumë të vështirë, të krijuar nga pandemia COVID-19. Në një nga realitetet më të bukura publike të Rinisë dhe për Rinin në Shkodër. Por gjithashtu, fokusi jon bashkohet sot edhe me aktivitetet në kuadër të 16 ditëve të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore. Gjithmonë, ndryshimet mundën dhe duhet të fillojnë nga të rinjtë, ata mbeten janë e sotmja dhe e ardhmja vendit. Pra na ju, të gjithë ju, duhet bëheni pjesë e këtij ndryshimi. Me 25 nëntor, së bashku me organizatat partnere, ne hapëm fushatën e 16 ditëve të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore në sloganin Heshtja nuk të mbron. Në aktivitetit e kësaj fushate, kudo në Shkodër, ne synuam të rrisnim vetdijen për çështjet e dhunës në familje, duke u përqendruar kryesisht në të drejtat e grave, nanave dhe motrave tona. Slogani Heshtja nuk të mbron nënvizon një nga mënyrat kryesore për të luftuar dhunën kundër grave. Shumica e grave e konsiderojnë dhunën në familje si një çështje private dhe shumë pak nga ne, gratë, që kanë përjetuar dhunë flasin për të. Edhe më pak prej tyre raportojnë dhunën tek autoritetet. Dëgjo, beso, mbështet, është koha të fuqizojmë të mbijetuarat e dhunës, është koha të flasim, është koha të thyem heshtjen, është koha të reflektojmë, të respektojmë. Të gjithë duhet dhe mundemi të angazhohemi si komunitet, individ, si dhe të organizojmë fushata në nivelin vendor, në përmjet informimit dhe ndërgjecimit të rinjve, djemve, vajzave, burrave dhe grave. Të gjithë ne kemi një rol, gjithmonë një rol për të luajtor në komunitetin tonë aty ku ne jetojmë, dhe Rinia duhet mbetet ajo që është në linjën e parë të një ndryshimi. Sot, ne, në Qendrën Rinore, promovojmë një formë tjetër alternative të ndryshme, që të rinjtë kanë propozuar dhe bashkia e Shkodrës ka mundur të mbështesë. Me anë të një murale që është ndërtuar dhe krijuar nga artistja Nermin Shurdha, e përshëndes, përmes një propozimi që vetë të rinjtë e Qendrës Rinore kanë dhënë, ne ftojmë të gjithë të rinjtë që të bëhen pjesë aktive e këtij ndryshimi që ne duam ta ndërtojmë dhe ta krijojmë e ta mbështesim së bashku. Unë ju falenderoj të gjithëve. 8 dhjetori do të mbetet në kujtesën e të gjithëve ne që ishim pjesë e asaj lëvizjeje. E shpresoj që të çohet më tutje përmes zërit, aktivizmit, mundësive që të rinjt kanë për të ndryshuar jetën e tyre, por mbi të gjitha jetën e të gjithëve ne. Sot duhet me kenë shumë a shumë, e nisim e fatkesisht, do të me kenë shumë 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 njerëz, por duke marrë parasysh ngjarjet e fundit për faktin e COVID-19, ne nuk mundu me kemë, por shpirt një është janë shumë të ri bashkë me ne. Sot është dita, kujtimi, përkujtimi, 8 dhjetori
i 2020-s, po mos më harru faktin që ka kënë 8 dhjetori i 1990-s. 30 vjet më parë, trit nga gjithë Shqipnia kanë shku në Tiranë për me dashtë Shqipnin dhe me shprej andrën e tyre me dashtë Shqipnin si gjithë Europa. Kanë dashtë mu liru dhe dojmë akoma mu liru prej një sklavrizmit kalumë. Komunist. Ne akoma vazhdojmë. Kjo është aktivizimi jonë edhe në COVID-19, aktivizimi jonë nuk mungon. Ne dojmë u konë si gjithë Europa, dojmë me vazhdu me qenë si gjithë Europa.